Ish drejtori i përgjithshëm i policisë Hysniburge dhe ish zëvendës drejtori i përgjithshëm Agron Kuliçaj janë paditur penalisht në prokurori nga Ministria e Brendshme. Ata akuzohen se kanë shkelur ligjin 3 vjet më parë pas protestës së 21 janarit, duke mos u bindur urdhrit të prokurorisë për të ndaluar 6 oficerë të Gardës së Republikës. Sipas drejtuesve aktual të policisë, dy zyrtarët e lartë përdoruan detyrën dhe penguan hetimin e prokurorisë për personat e dyshuar për brasjet e 21 janarit. Referuar kallëzimit, Burgaj dhe Kuliçaj kanë urdhëruar efektivët vartës të tyre të mos zbatojnë urdhrin e drejtuesit të prokurorisë së Tiranës për arrestimin e komandantit të gardës Ndrea Prendi dhe 5 komandantët e njësive në gardë. Këto urdhra u lëshuan 2 sedetor pas ngjarjes ku mbetën të vrarë 4 demonstrues dhe u plagosën disa të tjerë nga plumat e efektive të Gardës Republikës. Gjithashtu në kallëzim, Ministria kërkon të hetohen edhe ata prokurorë, të cilët nuk ndoqën penalisht dy ish zyrtarët e policisë për mos zbatimin e urdhrit për arrestimin e gardistëve. Por i pyetur në lidhje me kallëzimin ish ndrejtori Kuliçaj, tha se padia është një tentativë dështuar e ministrit Tahiri. Kuliçaj thotë se për çështje në fjalë, ka zbatuar vetëm ligjin dhe të gjithë materialet ndodhen në dosje.